Halajul Behare. Dove? Halajul Behare. Mashallah. Oh, fantastic. Atëre, kjo është pjesa që do ja kushtojmë Lorenzos, domethënë. Lorenzo. Te la dedikoj te kësaj. Më thuaj pak kur të ftojnë për darkë njerëzit e afërm të Kiselës. Sa ditë të duhet mbas një darke të tillë të marrësh veten dhe a ke kërkuar ndihmë spitalore? Come ti prepari psicologicamente quando ti invitano i miei a cena e quanto tempo ti serve dopo per riprenderti se sei mai finito all'ospedale? Beh, per riprendermi è tanto, perché per quello che si mangia. Due pacco per la marveden, due, domani. Si domoskur ham shumë thot. Për shembull, a ke marr pjesë në një dasëm shqiptare? Hai mai partecipato a matrimonio albanese? Ah, sì. Questo è stato, cioè, qualche mese fa. Këtë verë ke marr pjesë në një dasëm shqiptare. Atëre, çfarë mendimi ke që mishi i qingjit shërbehet në orën 2:30 të mëngjesit? Che ne pensi del fatto che la carne d'agnello viene servita alle 2 del mattino, capito? Perché va per le lunghe. Ah, trauma. Trauma. Edhe një herë, si ka qenë shenja e Marshallas që ta ka bërë Hall Gjilbeharja? Hall Gjilbeharja. Chiede com'è il Marshallas che ti ha fatto Hall Gjilbeharja e segno, come si fa? Marshallas, Marshallas. Mirë që e keni tani vetëm boost ju të dy. Sa jo gjoja duhet të kërë. Nese, jeni një qipi e zakonë shumë. Kisela, ti vetë me origin nga Shqipëria, je nga? Nga Dibra, Bulqiza. Nga Dibra, Bulqiza. Ndërsa, Lorenzo është nga? Në Itali, këtu ke zonë e Ankonës, i qytet i vogël. O, e dium se janë bërbashta të dy, një nga... I bje në Marke, dhe më dhënë, i bje në zonë në krajinë e Marke. Një nga Dibra dhe një nga Italia, dhe më dhënë, nga Dibra e specifikova, jo thjesht Shqipëri, sepse Italia ka pasta, Dibra ka jufkat. Po, po, ja kanë marrë... Po, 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 grosh me pastërma, ka provuar? Grosh? Po, po, po. Shumë mirë. Okej, Lorenzo, ke provuar nërden kumbule? Në laja së gjatë. Jo, jo. Se kam provuar. Hajtë ja përkëthej. Mirë, atë do ta... Si tuhet nërden italisht. Ose pekmez. Pekmezo, ose nërdeno. Il pekmezio di kumbulo. Dela prunja. Këtu jemi në rejë. A ka në gjë për pa provuar? A ka provuar në njerë Lorenzo të shkoj në mëgjes për vizit tek Gjagjaj, tek Daja, nuk e di, të Kiselës, dhe ata, ora është 10 e mëngjesit, dhe ata e që rasin me një kafe turke dhe me një gotë raki. Prima e ndatë la matina da mio zio, da parte di mamma e di babbo, e lora la matina të ndatë kafe turko e il raki. No, però... Quando vengo da te, qualche cicchettino di raki si fa sempre. Thoti, io per mëngjes nuk i ka rastisa koma, po thoti, kur vjet e ti, sa herë ne i gotë raki me babin, ose me dajat, me gjallarët për njerë. Duhet të dish këtë gjë, sidomos në Dibër, por dhe në gjithë Shqipërinë. Nëse të dhem koka, një. Nëse ke dhimbje barku, dy. Nëse të vjen gjumë. Nëse ke dhimbje stomaku. Dhimbje dhëmballe. Dhimbje dhëmballe. Dorë me një. Gjithçka zgjidhet me raki. Duhet pish raki. Gjithçka. Raki. Njëherë që më ka dhimbtur dhëmballa, që ta mbaja këtu të dhëmballa, piva një kile raki. Kur shkohat e dentisti, i thoja nuk më dhëmba. Në fakt isha kaq i dehur sa kisha shkuar tek berberi, po më kishte me kështu fustan të bardhë dhe i thashëm. Nëse pak rëndësi ka, por Lorenzo ka akoma rrugë të gjatë për të bërë. Vallen e ka mësuar Lorenzo? Se të ka të provat ishte në që këshu duke u përpjehur shumë. Jo, aty ishte si loshë. Jo, astra, bashkë, bashkë. Dëmën, jo gjithë burat ditë kërëse. Akoma nuk i ka marrë dorë. Po, po.